aksion barbar, por kjo nuk ndodhi. Tritoli e rafshoi komplet prestigj resort. Si ndjeheni sot pas asaj që pat? Në fakt, unë nuk prisja reagim tjetër në Rama, kemi sinqert, edhe në prononcimin që unë bëra, për para se kjo akt të ndodhte, e bëra të qartë që Rama nuk po fshihet më. Në arroganca e ti ka arritur në një pik që aje nuk tenton as t'i fshe aktet kriminale ti. Madje, në këtë rastin konkret, që nuk është thjesht çështje biznesi, se u prish një biznes i suksesshëm e tjera tjera pra gjithë gjërat që janë thënë, që edhe ky në vetvete është një krim. Pra, për gjitha faktet që janë dhënë deri tash, faktin që ka qenë me leje, madje me leje të firmosur nga vetë Rama, dhe gjithë hapet e tjerë, pa dashur t'i përsëris, edhe kjo në vetvete është një krim. Jo krim ndaj pronarit të biznesit, është krim në përgjithësi ndaj shqiptarëve, sepse të gjitha këto janë pasoja pastaj që i vuajnë gjithë shqiptarët. Dhe unë uroj që pronari i Prestigj Resort ta zgjidhë këtë çështje në gjykatën ndërkombëtare. Po në fund fare thash, ata që paguajnë janë gjithmonë shqiptarët dhe paguajnë për një njeri që të vetmat ndjenja që i kanë mbetur sot janë urrejtja dhe akmarja. Ajo që ndodhi ndaj Prestigj Resortit është qartazi një akmarje e hapur të cilën, si që thash, Rama nuk e fshe. Madje kërkon të bëjt qartë për këdo, që ky është një akt akmarës. Jo ndaj pronarit Prestigj Resortit, po ndaj pronarit të medjave, News24, Balkan Webit dhe Panoramës. Po ç'është kjo akmarje kaq e shumtuar ndaj një mediaje të fuqishme në vend siç është News 24, Balkan Web, Panorama, Gazeta Shqiptare që me të drejtë ju i përmendni. Ç'është kjo urrëtie? Pse kjo urrëtie kaq e madhe? Kjo është edhe më absurde, për ta thënë. Unë jo se jam tashi në valët e News 24-s, por edhe në biseda private, sinqerisht kur është diskutuar për mediat në Shqipëri, kam thënë që këto tre media, pavarësisht me i cedimi momental, mund të konsiderohen si mediat më të paanshme dhe, le të themi, më pa ndikim politik, më profesionale, do të thoja. Jo se përjashtoj mediat e tjera, por mediat e tjera kanë mbajtur qëndrime editoriale, haptazi, shumica haptazi në krahët qeverisë, dhe ndonjëra në mbështetje të opozitës. Dhe në këtë aspekt, kjo është edhe më absurde, pra qëndrimi i akmarës i Ramës është edhe më absurd. Pse? Sepse Rama kërkon dhe ishte jo vetëm media, po dhe qytetarët e thjeshtë, edhe opozitën dhe politikën, gjithçka ai kërkon të shohë vetëm me kokë ulur të nënshtruar. Edhe ata që ecin drejt në rrugën e tyre, pra pa cënuar kënd, për Ramën nuk janë për të trajtuar si qytetarët këtij vendi. Prandaj kjo akmarrje është edhe më absurde, sepse nëse, ta zem, unë po marë rastin e një media opozitare që gjithë kohën ka goditur Ramën, me drejt, pa drejt, po e marim si kur do ndodhë të kjo me një media. Dhe aty, hajde, këti nuk i mbajtë nervat dhe shpërtheu në akmarrje, që do ishe edhe ajo prap një krim i dënushëm, por në rastin e medjave që unë përmënda, tuajat pra, akmarrja është dhe më absurde, sepse nuk ka pasur në vështrimin tim paktën edhe si gazetar, një qëndrim më profesional se sa këto media. Po edhe njerë, Rama kërkon që gjithë kush në këtë vënd t'i nështrohet, mediat parat dhe mediat që ati nuk i nështrohen. Kanë këtë fatë, kundër, po thjesht nuk i nështrohen, kanë këtë fatë praktikisht, nëse nuk i nështrohen, se po të kthehemi pak pas në kohë, goditja e parë ndaj Prestigj Resort u dha në 2 shtator kur u shëmbën pishinat për të dhënë mesazhin e nënshtrimit. Apo jo, nuk u nënshtrua, u godit për herë të dytë dhe u rafshua gjithçka. Me qëllimin për ta shkatruar. Dhe nuk është metodë që e ndjek vetëm me media drama, e ndjek me këto. Kjo ishte metoda. Ju dha një paralajmërim, ulni kokën dhe po të ulte kokën News 24 dhe mediat e tjera tjenit bindur që nuk do ndodhë dhe e që ndodhi, për fatë keqë, por kjo është për të vlerësuar shumë të tepër
fakti që ju nuk pranuat urni kokën edhe para një presioni tillë, nuk ka ndodhur me shumë tjerë, edhe me media, po edhe me qytetarë thjesht, sepse ky lloj mostre që ne kemi kryeministër është mësuar me metoda të tilla. Ky nuk di të bëj mirë. Ky di të bëj vetëm keq dhe e përdor presionin në një anë, edhe joshjen në anën tjetër për të arritur qëllimin e tij, që është të sundoj në këtë vend jo si kryeministri i zgjedhur me votat e shqiptarëve, por një sultan mizor dhe gjakpirës.